ju lutëm medjes, mos flasit pa qena. Çdo gjë ja lejmë në dorë të policisë, të hetoj policia, të qisit vërtetën. Krimi më i madh që i bëhet familjes. Pyetni se kush janë familja Shrala. S'ke i pas në njëherë precedent penal. Mos hudhni baltë. Nga, që të themë ndy, s'kam... Karneria e familjes tonë, e fmive, mërë, fmive. Edhe kaj. Në konfliktimi. As mes një s'ka pas konflikt, dhe sa di unë, dush, shpirtim gjallë. Mas një, maj dashëm, ku të kishtë konflikt, a që i greja e të mund të kënë 7.000 veta, 8.000 veta në varim. Ju lutëm me shpirt, gazetarve, televizionëve, njerëzit që jetojnë, ju lutëm. Unë jam një nën që të rrisë 3 fëmijë, nuk dua të ekzistojnë të tilla fjalë. Sensibilizohen të gjithë njerëzit, shohin hallet dhe problemet që kanë rënë këtu. Çdo gjë unë lejnë dorë të drejtësisë, policisë, të zgjidhet sa më shpejtë.